Ja, Frodo, gjithë do shërë më në fundë me artistat musafirët tonë në studio këtu. Është knasësia ju, pra që i kemi dy artistat tash, sepse është shumë interesant të kemi filluar me një artist dhe kë normal ka dalë-dale, ka marrë një onë, tjetër, në 3-4, mirë po është mirë të bisedoj me ata dhe të nga tregojnë se shka ka ndodhë këtyre jave të fundit, duke ju thëmë i mramën se dhe mirë se erdhët në Radio Linje. Më mramë Alush, mirë së gjej, faleminderit për ftesën. Faleminderit, është kënaqësi që ju kemi këtu sonte, sepse për pak kohë do t'u thoni me një fest ose inaugurim të filmit që do t'jeni atje së bashku me gjithë ata regjisorë, artista e këngëtarë dhe ata që kanë punuar me juve. Mirë po, kisha pas dëshirë pak me ditë lidhje me këtë filmin. Për shembull, është një film shumë interesant, Arben, nëse të kujtohet, regjisorin e kemi pas tu në janor dikun, po ja ku marru emrin. Ti ma ka thonë emrin, me mnimu pak, për shembull, se s'pia di emrin, ta që ku marru. Quhet Christopher Haugen. Christopher Haugen e kemi pas këtu, edhe shprej dëshirë, pra mi ndihmu në Atina, normal në përmes te, që me gjithë artista, statista, gjithë ato për një projekt ku shqiptarët e kesh kuptuar për shembull se u tutën se mos është projekt diçka keq për shqiptarët. Edhe kjo ndodhi kështu, ndodhi keq atë çka, filmi u xhiru, u është analizuar dhe shpejt bëhet edhe premiera e tij. Po tregonam ngjarjet pak në skena shkurta, çu është gjetë Ramizin tash. Po ku njëri që dyb diçka gjithmonë ku me gjithë. Ashtu është, në Ramizin këto qysh Kristoferi kërë konë këtu të jënë janarë në kënë furë me Ramizin, faktikisht kënë furë me të sa u konë të njëri i Adem Jashorit, kësa ishte në Bjërn Dalla të. Edhe ishte të netë me të veqe pyta i interesun me lujtë një film bashkë me mu. Qikasjë. Mirë, po, për shembull, a ka pas audicion, a ju lajmëru njerëz, a ka pas interesim? Po, si jo, audicion ka pas, po fatkeqësisht nuk ka qenë kërkush për shqiptarëve, se si thaj edhe ti vetë që janë tutë, kanë keq kuptuar titullin e filmit, që s'ka pas send të bëj me atë çka shkajinja kanë me ndu. Se ati që kemi besu me Kristoferin, për shumë, dhe e tregon që human trafficking i vynë në lidhje të shka me trafikimin e njerëzve. E kanë kesh kuptu që është folë për shumë për trafikimin e shqiptarëve. Jo shqiptarëve, po njerëzve që është bërë në për Evropë. E kjo për shumë tonë kesh kuptu edhe jënë tutë me siguri njerëz të me tregu për shumë dhe të me ardhe të me tregu interesimin. Po, ashtu është, po në mendoj e vend se më tutë njerëz ma mirë njerë mu interesu me pytë se qka bëhet fjallë për qka është në lidhje me çka është ky film, se kjo trafikimi njerëzve është një ndaj prej që ndodh më shumë tin botë, që gjinja e marrin persona e qojnë për vende ndryshme për me punu. Kjo ka qenë për domethënë transferu gjinën në për shtetet ndryshme, shtetet të Evropës ose pa më pas hyrë shku për me jo gjetë punë kurgjë tjetër. Kjo rast ka ndodhur te shqiptarët ku para do viteve shqiptarët i kanë shqit me shpia me keqa kanë pas për me dalë dikun jashtë për një jetë më të mirë. Edhe jo larkë se para disa viteve, për shembull, një tur me madhe që erdhi në Hungari dhe kështu që e sot këtyre ditëve ndodh në Meksikë çdo ditë për shembull ka edhe njerëz vron. E po mirë, ta lojmë atë pjesën atje e të kthehemi tash te kolega jut artist i ri. Ramiz, ju bashkan gjitë Arbenit edhe u inspirove, për shembull, a është hera parë që më pjesë në film, po nuk kima pjesë edhe në Blood Bond? Ja, hera e parë këtu me Arbenin si Markes. Qysh po duket për shembull? Interesant, mirë, me Arbenin gjithmonë bëhet mirë. A ka është vështira, ka punë? Ka punë, nuk ka kollaj. Nuk ka kollaj, po. Po atëm sukses, shkoj bukur. Gjerime të natë, me kemë pas një 4 ditë me Benin. Kemi gjeru gjatë natës, sa? Gjatë natës, po. Do me thonë, dikun ka mëngjesi atje. Kemi pas prej ora 21, mërëme dhe në 5 mëngjes. Kjo është do me thonë puna e artistit. Jo për 7-3. Qyshe bojnë punë? Në varët se qëfar skena është bojnë për filmin, po në këtë rast, unë i kom pas dhe se 6 ditë natën, Ramizi u kom 4 ditë, po nuk ka qenë edhe ashtë letë, që ashtu dhe të është me pas një tolerantë shumë të madhët, me pritë të shumë, kur ti e shashe lodhën, dhe të përsëritje, bovakia 2-3 herë, 3-4 herë, në varët të esat të regjisori që është i knoqën.
se nuk jemi vesh në antenvolvum, për shambull s'ke në ndryshme, po ka dhe persona tjerë. Miramiz, tash ky profesion me siguri po të pëlqen. Po. A do me vazhdu, a do me vazhdu për shembull, a do me shkuën për audicionin për Arbenie Kanis për shembull ka dalë dhe ka dalë tash iko shumë shumë filma e seriale që ka luajtë plus teatr. Po Arbenie është i madh, ky ka luajtë këtë kohën tash si Arbenie problem është po. Nuk e di, është me Arbenie ndonjëherë ka mundësi si luajë në film. Po për shembull nëse den do një audicion për teatr ose seriale që ka Norvegjia ly plot. Po. A do të vazhdojnë për shembull në atë rrugë karrierës për shembull për artistë nuk i dihet kur. Ka mundësi të dërgojmë. Se e ki edhe njeriu prej atë që ta tregon rrugën për shembull ta drejton ku më shku për shembull. Mos të shkon Arbeni, as unë s'e kisha luajtur këtë film. S'e kisha luajtur. Do të thonë presim që më ju pa edhe në një film tjetër, në një serial tjetër për shembull, se tash veç ky regjisori ka një projekt tjetër. Do të thonë mund të ka bërë fjalë për një film. Tash e kam plan me bë një film të ri. Mund do tjetë një film i gjatë edhe me siguri se do të ketë mundësi edhe për Ramizin me marë pjesë atë, për të shofën. Ishëm të biseda e pushime verori. Ne kemi pas një temë për shembull me musafirët gjatë para se me fillu vera. Kuj preferojnë pushimet verore? Për shembull, kuj kalojnë pushimet verore? Ku thojnë zakonisht dikush në Vendindje, dikush në Deti, dikush në Miami? Ku e keni ju për shembull planin? Unë alusht të më drejtën si të tash marat nuk kam qef me bo shumë planë se jem njëri shumë spontan. Po këtë verë kam mendu me shku pak ka Shqipëria se nuk jem qenë kur për para atje. Edhe pse nuk e di se ku me shku ose... Dhe me thonë e fillon për... Së të di as vetë ku me shku mas shkur ti me thonë. Kur e hinë prej detin përdojnë, apo dojnë tokën a... Ja, unë veç detin. Veç detin, brek det, a? Pe Vilipojës, kur e fillon, deri atjetë Konispoli e ki... Deri në fund. Deri në fund. Ku të është mas mirë që duke më nëllë. Qa të mas mirë dhej. E po, Ramizi ka qenë me siguri diso herë në Shqipëri edhe mundet me ti preferu diso vende. Së po vjen me mu, ki kom thonë sarë, së po danë. Dush me shku, ta që shkë ka orë Ramizi me ty, ti dush me shku me Ramizi. Po, jo, kur të më thyrë këmu në filmu në shkajpë, se jo. E po, Ramizi, ku do të kalon të pushime? Unë e mas pare të në pej Vendindje, Malzi të Print, Rëzhaj, edhe të në Shqipëri, si zakonisht. Tëna, si zakonisht të në Shqipëri, edhe preferon shumë vende, kemi plot njerës që i preferon, për shambë, dikush e preferon Shingjinin, dikush Durësin, Vlorën, Vërminë. Po që kjo është probleme, Alush, ku po të preferon Shingjinja shumë vende, atër edhe nuk po di dhe ku me shku mu. Se një unë i thot ashtu, tjetër thot kështu, një unë i thot shka anë, tjetër thot hajde ko, hajde këtu, së di as ku me shku. Po më parasysh, ku të shkon është mirë? Detin e ki. Se atje, si por, si nalë, deti, njeti deti. Dikun datë deti jonë me Adriatikun atje pak kur vjen të jugë atje, mirë po. Deti edhe, gjitho kun ka deti, po... Edhe Norvegji ka deti? Po. Po pak ftof mullo? Ftofte, plajët e dopte, kështu mu, unë kam marak plajët me qenë shumë e bukur, edhe ujë normal. Hajtë tregona që dash Arben diçka të rejtë që ka me ndodhë që të marën vesh nga ma shpejt para se del për shemën ndikun media tjetër, projekti tjetër që vjen tash i radhës. Projekti tjetër, sot kam si tash ma tregohë ma hajtë, kam qenë një projekt të nërkos, pa ato e kum pos disa skenat vogla. Edhe kështu që vesh po dhëtë me pritë që po botë, një firme kam lujtë me Izerin Alijun. Falemdes shumë për tina, Izeri është një ndër regjisorët më të famshëm që ekzistojnë edhe njëri më special, më i miri në botë që ekziston. Shumë njëri i qetë, është kënaqësi me punuar me to. Normal që Izeri ka marrë edhe çmimin, Amanda çmimin në Norvegji. Izeri ka marrë çmimin çdo herë që ka luajt, secilin film që ka shfaq, ka marrë çmimin. Ai është njëri një gjeni. Po ashtu është edhe vllai i tij në Mergimi. Duhet të falënderoj të dytë për bashkëpunimin, për shansën që më kanë dhonë me bashkëpunu me ta, edhe shpresoj se prapë se prapë të bashkëpunim. Ku mundëm na me po atë filmi, për shembull, ose a ka dalë e filmi? Filmi nuk ka dalë ende, se Izeri ka marrë me punu shumë
është shumë njëri preciz, nuk ka mark me tre gujtë do sen, kështu që veshë me pritë, për gjithë jetër. Do të shfaqet në Norvegji? Me siguri po, po Allaje këmë shfaqet për festivalet ndryshme, se Allaje është film i shkurt, po me siguri që edhe në Norvegji e shfaqin. E po mirë, ne e presim padurim atë film se duhet, i kemi po gjitha filme, e sidomos kur jeni ju aty, përshamë dhe është ma interesant edhe për neve, se ju njojmë kështu edhe kur ju shojmë në film, përshamë në rol, se është interesant kur e lunë në rol tjetër, se ai që je, përshamë dhe originali. Ajo e ngre edhe publikum, përshamë ma shumë për me shqyqë. Ashtu, ashtu, është interesant të bërmu, se në kom pas shumë fatë të kove të fundi, kom lujtë disa filma shkurte, e më konë edhe në role kryesore, kjo është edhe ma interesante për mu, është atraktive edhe për neve, për shembull si shikues që jemi aty. Mirë, në ndërkohë çfarë në filmi është ky film i shkurt çka bëhet fjalë? Jo, është një serial, 8 epizoda, po unë atë e di në kom rolin tëm së gjithëherë. Njëri gangster. Më thosh diçka me okupert, çish ka qenë përpara? Jo, është pak më ndryshe. Pak më ndryshe. Se ato kemi përcjellë më tonë, ka ajo ka qenë shumë i mirë, serial shumë i mirë. E po mirë, që e kështu, ka dalë, i kemi pa, për shembl, insertet e filmit, që i kini gjizu ju të dytë, që i kini përfundu, ta shpritët, deri sot gjendë në regjim, me siguri merë pak ko, se në shfaqet në Amerike, pas taj në festivale, kur kryët kretë kjo, atëre veç... Unë mendoj që kë regjisori dhe sa të përponujnë filmin atje dhe dikur ka 7-8 ori do të tregohet kë një... Një pjesa? Një premier në të bëhet. Me pas taj tani dërkujnë për festivalet ndryshme, se këto festivalet nuk janë të njëjtë në kohë në çdo vend. Do me thonë prej Berlinit që ka ajo Arusha, që është ajo e Berlinit, pas taj në Kanë, edhe fillojnë, edhe ka dalë, me siguri dhe ta të Prizrenit, ju thini, se ata kanë një parë festivalit, filmit çdo vjetë që bojnë Balkan Festival. Kështu që vjen edhe në Vegjima, me menja, na e mirë presim ato. Norvegji gjithsesi. Mendoj se Norvegji mas pare do të vjen. E po mirë. Kështu, unë ju falenderoj shumë që jeni ardhur sonte dhe e di që koha është shumë e limituar për juve se keni me u thush tash te një takim atje me gjithë ata bashkëpunëtorët e juaj. Edhe në të njëjtën kohë ju dëshiroj pushime sa më të mira, më të këndshme. Presim që kur vjen koha për shembull e premierës të jemi prapë në televizion ose në radio Rilindje, të bashkëbisedojmë edhe normal që presim gjithë ato projekte që do t'i bëni. Ne do t'ju përcjellim këtë kohën edhe normal që i lajmërojmë publikun edhe dëgjuesit e shikuesit ata që me ditët sa më shumë që me kohën gati për shembull, me qenë shumë aktive puna juaj. Ju falenderoj shumë dhe ju uroj një pushim shumë të mirë. Faleminderit shumë Alush, unë jam shumë i kënaqur për mbështetjen që po më bëni mua dhe kolegëve të mi që po marrin pjesë në filma. Ju dëshiroj një verë të mirë, kaloni sa më mirë pushime. Juve dhe gjithë shqiptarëve kudo që janë. Faleminderit. Gjithashtu Alush. Faleminderit, pra urime edhe për këtë filmin dhe suksese në të ardhmen. E shihemi me siguri pas pushimit verore. Me siguri se po. Faleminderit. Take camera set. Over to you, Paul. Set. And action. Bang! And two, three. Three. Action! That's good! Yeah, I think we're gonna have to do the 50 on the second camera. Which one? The side one? Yeah. Oh, that one? Because it's just, I'm not gonna get wide enough. Votë është një pjesë kinave që faktikisht as mund të më pëlqen as pak më bo, po është një pjesë e filmit edhe s'kam... Kjo është vojza që në do të... Në mësë më pak më mua... Yeah, I'm gonna put, come down. Go to the popcorn.
You remember you left at me? Yeah, we have to do more than that. Yes, I shot one cold team. Dikush pisket, dikush flet, dikush kish, dikush kon. Çështë. A vjen na kemi dëgjuar se është një projekt i ri, një film amerikan, në sa kuptuar. Është një projekt i ri, është një film metrazh i shkurt. Ja ku ti këtu regjisorin kam emoni këta ka nërë para dy ditë për Los Angeles. Shpresoj që ma vonë sigurisht nuk do me zbulu detalet këtë, po ma vonë sigurisht do të na tregosh për çka ka përmbajtja e filmit, kemi diskutuar dhe ma heret. Faktikisht e kemi publiku këllë në Facebook timin, në Facebook të Radio Rilindjes, po fatkecisht kërkush për shqiptarë nuk ka desh në ardhë me marrë pjesë në këtë film. A, dhe më thonë, kjo është taj filmi që ka qenë ma heret? Ta është kuftojnë, po. Dhe më thonë, të arve që ka fillu kë... Ka qenë një produksion prej Los Angeles. Po, nuk imi pas qef me për hap hisë, se atër ishë bo... Pak ma. Ishë bo pak ma nërshë puna, po... Mi, më vjek keqë nuk as një njerë për shqiptarë nuk ka desh me ma pjesë, kjo nuk ka të bëj asë gjë me atë të shqiptarë ka mëndu që është një në gjë e kese diçka, po... Se ka pas në të vërtet, ka pas pa skeptizm për këtë... Ka pas skeptizm, po në gjore a filmit është kejt tjetër sa që ka mëndujnë... Ja, po tash është ma mjeta që shohë me ona kur të kryet filmit, me thonë që ka pas temin... Ma me mendje që edhe kanë mirë allë pishmoni pëse s'ka marë pjesë në film. Në arë bërën përshë që e ki kohën e limitu në këtë, shpresoj që në një tarë me shumë shpejt në vjetë në radio, të nga tërgojsh ma shumë për rjedhën e këti filmi. Dhe më thonë, në si Radio Rilindje të kërkrohojmë gjithmonë, do t'jem ofër të jepër. Më vje shumë mirë për juve, që këmë përkar në gjdo hapë. Ju falem dhe jetë shumë për juve, jurej shumë suksese dhe juve. Suksese dhe në prej Sofit Radio, së shkërse në shikime, kalu sonë të mirë. Suksese dhe juve, kalu një samë mirë. Falem dhe jetë.